Një rast jo i zakonshëm vjen sot nga kronike e zese që ka të bëjë sërish me dhunën. Bëtë fjalë për një 58 vjeqar nga Gostivari, cili e ka rrahur bashkëshorë të netim, dërse më pas është të këthyrë dhe i a ka vënë në zjarin shtëpis. Informacionin e kanë konfirmuar edhe nga policia, nga ku theksojnë se dhunuesi është arrestuar, ndërsa për shuarjen e zjarit kanë intervenuar zjarë fiksit. Dje orën 7.20, zyrtarët policorë të sektorit të punëve të brendshme të tof, departamenti i punëve të brendshme në Gostivar, kanë privuar nga liria 57 vjeqarin me inicialet H.I. nga Gostivari, i cili ishte raportuar nga grua jeti 58 vjeqare, sa i kishte sulmuar fizikisht dhe pas taj retorës 5.10, kishte shkaktuar një zjarë në shtëpin e tyre familjare. Me ndërhyrjen e njësis teritoriali kundër zjarëve në Gostivar, zjarë është lokalizuar dhe nuk ka persona të lënduar, Kurse hë i është mbajtur në stacionin policor të Gostivarit, thuet në njoftimin e policis, nga ku theksojnë se jenë dërmarë të gjitha masat për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit. në ndërko, policia ka raportuar edhe për një rast dhune ku një banor i vrapqishtit e ka sulmuar fizikisht një banor nga top lica. Efektive të policis të sektorit e punve të brendshme të etov, Departamenti i punve të brendshme në Gostivar, dje nga orë 7.20, kanë privuar nga liria 36 vjeqarin me inicialet FM nga vrapqishti. Kafqishti i Gostivarit, i cili më parë kishte qenë i raportuar nga 52 vjeçari në rrugën e Toplicës e Gostivarit, se kishte sulmuar fizikisht. Çështja është duke u zbardhur dhe dokumentuar thon nga policia. Kras rasteve të lartë përmendura, policia ka njoftuar se ka arestuar edhe një shtetas të Shqipëris, gjatë një bastisje të kryer me urder të gjykatës në apartamentin në të cilin a jeton të me qira, janë gjithë dhe konfiskuar marihuan, far marihuane, si dhe shirink me një lëng kafe të panjohur. Ajo është mbajtur në, në stacionin policor të Gostivarit dhe pas pastrimit dhe dokumentimit të plotë të rastit do të përgatitet para shtresë për kace.